Përvalohet të gjithat mirat i ka boj. Me falenderu ato. Me falenderu punën e tina. Respektin e tina në asot jenë atë lirë. A po i mungon në vendit hashime? Edhe po na mungon, edhe po i mungon vendit. Po dhe në po na mungon neve, jarë zakun e shumë. A i ka qenë njeri me perspektivë. Njeri që e ka një tërë bota. Po ju ka bo shumë pa drejtësisht. A i është të najtë shumë pa drejtësisht atje. O është edhe që dishme. Se si është e mundshme një gjukotë më thirë. Në thujëja na me një gjukote e reole e me gjuku rëse dhe me gjuku Beogradi. Kjo përduket shumë qelë tash ato, gjithë kush për mundet edhe me kuptu që është që e realiteti.